Ashtë dhe gjë në rregull se shkruzohet unë për ja këtu po merresha me telefon. Çuna të shkrin duke qeshur dhe është nga këto ku dikush qesh shumë dhe ti mundohesh të kuptosh se çfarë po thonë dhe nuk e kupton kurrë. Kështu që më bëhet qefi që e keni nisë me gallata javën një. Për shembull Arlisi u zhvesh tani, po tash si po e hel xhupin gjithmonë desti. Edhe pse unë nuk mendoj se është kaq ngrohtë këtu sa zhvishesh, për këto i ka fare N.E.R.D që s'na i kanë ndes kondicionerët sa duhet apo kur duhet. Po nëse mirë se erdhët në FunDay dhe për ditën e sotme, praktikisht edhe për këtë javë, se do jemi bashkë gjithë javën, sikundër këtu e 3 vjet këtë punë bëjmë, nuk është në risit në habi e madhe kjo e fundit, pavarësisht se nuk po na shohin syt në risit madhe kohët e fundit. Gjithsesi, 2 orët e sot, nga ora 3 që startuam deri në orën 5, saktë 15 deri 17 do të jemi bashkë. Do bëjmë një FunDay të këndshëm, duke sjellë muzikë të mirë, duke përmendur gjithë ato ditëlindje që janë festuar apo që do festohen e të tjerë, duke lexuar komentet tuaja që jo gjithmonë duhet të kem patjetër lidhje me temën apo me atë pyetje që ne ju shkruajmë. Kështu si ka kjo mund të shkruani çfarë do të zemra, jeni më së mirëpritur të jepni mendimin tuaj kundrejt çfarë lloj gjëje. Duke parë edhe Vox Popet, madje ditën e sotme do të ndajmë Vox Popet ku ne prej 2-3 javësh, 3 javë nëse nuk gaboj, jemi bërë pjesë e përditshmërisë tuaj në një mënyrë tjetër. Domethënë vim edhe preferojmë të komunikojmë dhe të marrim mendimet e gjithë të rinjve në lidhje me ato çfarë i shqetëson studentët të rinj, gjimnazistët e tjerë. Kjo është faza e parë e kësaj hapësirës që ne tani mos zgjidhim t'ia dedikojmë të rinjve, edhe sot kemi një tjetër insert ku në fokus janë disa vajza, nuk kam patur dim fare, apo vetëm vajza kohë të fundit, të cilat do të ndajnë përpara mikrofonit të Tv Albania, gjëra të cilat ato shohin shqetësuese për të rinj, duke pritur kështu që dikush t'i jap pse jo edhe një zgjidhje në lidhje me këto situata problematike. Kështu që edhe këtë ta sqarojmë pak më vonë. Sigurisht nuk do të mungojë një këngë e re që është shumë e nxehtë, sepse pjesë e kësaj kënge është Rihanna dhe normalisht nuk ka si jetë ndryshe veç se seksi dhe shumë madje. Do të mund të flasim edhe për lajmet e dallavere shqiptare ku pjesë të cilave mund të jetë shpat kasapi madje, dhe për këtë fund do të flasim po edhe për Hollywoodin ku atje do të flasim dhe do të merremi edhe me Beyoncé, kështu që kemi boll gallata për të bërë. Nuk e di si më kaluat fundjavën. Ka qenë diell, kjo është e rëndësishme, nuk ka qenë ndonjë ftohtë të mërshëm. Edhe fatëllë që në vis kokën, kështu gjithë kohën, që të me ke shumë të drejtë. Më qivi që u shërove njërë ti. Që të shkuara e të harruara tani më. Shpresoj të keni kaluar një fundjavë shumë të këndshme. Nisi java, unë e di shumë mirë, në fakt për askënd nuk është e hëna dita e preferuar, se gjithë bëhemi shumë debel të hënën, fillojmë të kujtojmë se sa herë duhet të shkojmë në shkollë, sa herë duhet të shkojmë në punë, sa angazhime tjera mund të kemi, sa takime që nuk duam t'i bëjmë, por që duhet t'i bëjmë e të tjerë. Mundohuni që kjo të jetë një javë e bukur për gjithë ju, le të jetë kjo java e preferuar, pse jo? E gjitha çelësi suksesi qëndron tek ju nëse zgjidhni të shpenzoni ditët me njerëz që u doni, dhe zgjidhni që bëni ta bëni me shumë dashuri, ma besoni do jetë shumë e këndshme dhe do ndjeni mirë në fund të ditës. Tani, mos harroni, ndër të tjera, na ndiqni ne në rrjetet tona sociale. Ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. Gjithmonë në emrin Tv Albania. Mund të bëheni fare mirë pjesë e jona, sikundër mund të votoni edhe për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top 10. Dje kam përshtypjen na keni dëgjuar në N.E.R.D në frekuencat 105.7 teksa po luanim 10 këngë të mira shqiptare. Ndërkohë sot do të kemi këngë shqip të huaja e të tjerë cover song të çdo tjetër në FunDay. Shohim këngën e parë dhe fillojmë. Everybody circling this vultures, negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. Gëzuarit lindjen për gjithë ato që festojnë ditën e sotme, për gjithë ato që kanë festuar pse jo gjithë fundjavës, edhe shpresojmë shumë të kenë kaluar tepër mirë. Mos kenë shpenzuar shumë duke qerasur gjithë, se kemi thënë që vetëm ditëlindje ti kujtohesh që e njeh ke filanin dhe i thotë, po kur do na qerasësh për ditëlindje njerëz që mund t'i kesh takuar një herë në jetë. Kështu që më shumë sa mund merrni dhurata, kam përshtypjen harxhoni për ditëlindje. Duke qeras gjithë dynjan. Qëndron edhe kjo, kam përshtypjen si situatë në rastin konkret. Kështu që gëzuar për gjithë ato që festojnë, nuk ua qaj hallin njerëzve të famshëm se kanë çfarë të festojnë dhe si të festojnë dhe me këtë festojnë. Kështu që paraprakisht ato më të rëndësishme që janë fan lovers, sidomos ato që drevën e ditëlindjes mund ta shpenzojnë duke parë Tv Albania. Kjo është akoma më mirë edhe më këndshëm, aq më tepër duke ndjek FunDay. Kështu që një falënderim dhe një përshëndetje shumë madhe vjen për gjithë ato që shpesh herë na shkruajnë edhe na sjellin komplimenta, që ne shpresojmë shumë të jenë për zemrat edhe të vërteta sa i takon produksioneve që ne bëjmë. Ka festuar ditën e shtunë Paf Didi dhe ka marrë vesh gjithë bota që ka festuar këtu fundit, nuk ishte si të ndodhte ndryshe, me postime, me lajme, me çmendurira etj. Ka shënuar kështu 48 vjetorin e tij. Matthew McConaughey është një aktor super i njohur, edhe super simpatik madje, ka festuar ndër të tjera me të njëjtën moshë, edhe ai 48 vjetorin. Dita e diel ishte një fest për familjen Kardashian.
Ato janë aq shumë, domethënë sa nuk i marrin të ditëlindjet kur. Kris Jenner ka festuar 62 vjetorin në këtë diel. Edhe më i madhi i vëllezërve Jonas ka patur një rast për të festuar tani më dhe ai ka festuar ditëlindjen. Kevin Jonas ka bërë 30 vjetorin, ndërsa në ditën e sotme ne tani nisim javën të auguruar përzemërsisht një ndër aktorët më interesante, siç është Emma Stone, e cila feston sot 29 vjetorin, e ndaj një vit nga i ndrimi i prefiksit. Dhe Conchita, ne të gjithë e njohim Conchitën, ka qenë një ndër këngët fituese të Eurosongut që ka krijuar më shumë polemika në mbar botën për shkak të dukjes së saj. Fituesi i Eurosongut të vitit 2014 i bie. Phoenix e ka patur titullin e këngës. Edhe Conchita sot feston ditëlindjen, po me më pak polemika kam përshtypjen se në 2014, kështu që gëzuar të gjithë ato që festojnë jo vetëm ditëlindje, po çfarë lloj feste që keni në shtëpinë tuaj. Do të shkojmë tek një tjetër këngë. O zotë të smundur. Mirë, unë them të shkojmë pak të këto komshinë tanë, si për shumë Beyoncé, që mund t'jetë komshi e jonë. Në fakt, shumë se i përflasim këtu në FunDay, më duket sikur i kam në shtëpi, kur do shkoj pastaj, kur të mbaroj punën. Do të flasim pak për Beyoncé. Në fakt, kur ishte kjo situata e Halloweenit, të gjithë kishin zgjedhur maskimin më interesant si pas tyre, pa çka u përfol shumë ajo çfarë bëri Heidi Klum, edhe secili mori një vëmendje maksimale vend teksohet. Edhe Beyoncé gjithmonë zgjedh të jetë ndryshe nga turma. Në momentin kur ne harruam pothuajse këto maskime dhe çmenduritë e Halloween, Beyoncé zgjedh të bëjë të pabërën e saj kësaj here. Ka zgjedhur një maskim shumë interesant nga ç'mund t'ua merrte mendja, edhe që ka qelluar të jetë surprizë ndër të tjera. Ka bërë kështu homazhe edhe muzës së saj i takon muzikës, që është Lil Kim, cilën e ka treguar shpeshherë kësaj here duke e bërë maskim dhe duke u dukur identik si kjo e fundit. Tamam kur ne kemi menduar që Halloween ka përfunduar, Beyoncé bën këtë që ne kemi edhe fotot të cilat e ilustrojnë mjaft mirë. Homazhin që Beyoncé ka bërë raperes Lil Kim duke e quajtur atë mbretëreshën e vërtet B ose Queen Bee ndryshe, ka postuar fotot e saj krah fotove të Lil Kim, edhe ka shkruar Halloween 2017, dita e vlerësimit të Lil Kim. Hip-hop nuk do të ishte njësoj pa ty mbretëresh, ka shkruar Beyoncé, dhe është nga këtë rast të rralla se përgjithsisht njerëzit nderohen ose komplimentohen ose tregojnë dashuria kur nuk janë më. Kështu që nuk është ky rasti konkret. Lil Kim ka reaguar shumë e lumtur në Twitterin e saj dhe ka shkruar ndërtjerë që jam aq shumë manitës se jam pa fjalë dhe është ndjer shumë e lumtur kundrejt kësaj që ka bërë Beyoncé. Edhe mua më duk gjë interesante, me thënë drejtë, por se kush di sa puna duhet bëjmë si dikush tjetër, në rastin konkret Beyoncé ka patur shumë të thjeshtë. Do flasim për diçka tjetër në fakt tani, që është gjithashtu shumë interesante dhe mbetemi te këto lajmet e mira, kështu që fakti pozitiv është që po e nisim javën me lajme pozitive, edhe nuk kemi pse ta fillojmë me strese. Mirë që u kujtove tani për këtë këngë Monday Morning, Giulio. Mund të ishe kujtuar dhe nga fundi, kur të mbaronte dhe kur t'ikte hëna komplet. Gjithsesi, më duket se do të ribashkohen Pussycat Dolls dhe ky do të jetë një super lajm i mirë, që prej gocat u ndanë me njëra tjetër që nuk u ndanë mirë, kjo vlen të theksohet. Nuk ka patur asnjë rast tjetër një sukses solo. Nicole Scherzinger nuk i ka vajtur punët mirë as nga muzika as nga dashuria, vlen të theksohet. Po fitet që banda në fjalë grupi vajzave mund të ribashkohet për vetë faktin se shpar Nicole bashkë me dy anëtarët e tjerë, siç shohim në foto, duke festuar deri në orët e parë të mëngjesit. Dhe kështu zëra thonë që mund të ketë një ribashkim. A do të ketë një ribashkim për të krijuar një muzikë tre tani më dhe një tjetër album, apo do të jetë një ribashkim për të bërë koncert me këngët e vjetra që kanë patur? Nuk di të themi, por në cilin do nga rastet ne kemi shpresa që Pussycat Dolls të rikthehen në industri muzikës dhe ky po që do të jetë një lajm me të vërtetë i mirë. Dhe sa herë që unë dua të gjej këngën, okej, është Pussycat Dolls, shohim. Në javën do ta nisim era i strefin, se jemi marrë pak me gjithë lukun e mundshëm në ndryshimet që ka bërë era. Në fakt era gjithmonë është interesante edhe sjell shumë ndryshime në look, në muzikën që bën, në veshjet. Kjo gjithmonë ka marrë kritika pozitive sa i takon kësaj fundit veshjes, do ta përmendim pak më vonë një ndër veshjet më të komentuar, ajo pozitivisht era i strefit. Do të sillim tek top 5 se kemi sot një top 5 ku flasim për skandale, edhe çështje që kanë marrë një vëmendje të madhe të publikut dhe kur nuk janë komentuar pozitivisht, do të janë ndryshe nuk do ishte skandal. Ndërkohë, desh merremi pak me lookun edhe me ngjyrën e flokëve të erës. Tani, a i ka flokët e saj, a nuk ka fare flokë pas gjithë këtyre ndryshimeve, këto nuk dim ta themi, po të rëndësi ka kjo në fundit. Erën e kemi parë me flokë të kuqe, me flokë lejla, me flokë të verdha, me flokë të zeza dhe me flokë blu, madje bëj qell.
si puna e kësaj dyshemes, trengjuri quhet kjo, se kam iden fare. Nëse ne po ju pyesim kush mendoni ju që është lëku që më shumë ti shkon N.E.R.s, duke qenë se është një periudhë tranzicioni me ngjyrën e flokëve, mbas ne japim në mendje se çfarë të bëj definitivisht me flokët e saj. Pavarësisht se lart në poshtë po flitet që Era po bën gati një videoklip që do të jetë definitivisht më i shtrenjti që ka parë ndonjëherë historia e muzikës këtu në Shqipëri. Dhe unë s'po gjej rehat fare, po fare me këtë kufje nëse e rregullojmë pastaj. Tani nisim kështu, ne në Facebook edhe në Instagram madje kishim dhënë foto të Erës me këto ngjyra të ndryshme të flokëve nga e para tek e fundit, e po ju pyesnim se kush është e preferuara e juaja. Shumica kanë qenë për bjonde ndër të tjera. Ja, Warda Gjoka thot bjonde sigurisht. Milena thot Era është gjithmonë cool, kështu që mua më pëlqejnë të gjitha fotot. Edhe kuqe, edhe zezë. Milena thot kisha haruar të uroja për ditëlindje, se ka dhe kështu rasti, një me vazhdon deri në dhjetor, që keni rast më uroni sa herë të doni. Me flokët blu është shumë cool thot Olivia, edhe Paulina voton për lukun me ngjyrë si dyshemeja jon. Gjesila thot asnjëra shumë kot, ka dhe kështu rastesh, nuk e dija unë që Era nuk ishte ka dhe kështu tipa që nuk e preferojnë. Estela thot Treshi është më mirë natyrale. Treshi kam shtypën është brune. Që të shoh pak kush ishte me flokë të kuqe, me flokë roz, siç është tek klipi 13, dhe mua më pëlqejnë shumë ato flokët me thënë drejtën. Edhe me rasta me të tjera duket shumë cool. Bjonde thot Kledisa, Ina thot me flokët bjonde, gjithashtu Erisa thot me flokët bjonde, Ueda thot me flokët e kuqe, edhe me flokët bjonde. Zybe thot bjonde Era është fantastike, bjonde thot edhe Sara, edhe një Rihanna na ka komentuar, por nuk e di a është Rihanna e vërtet. Thot gjithashtu bjonde. Estela thot Treshi sepse duket më natyrale. Kam përshtypjen është brune tek ngjyra e flokëve të tretë, po është brune. Pavarësisht se Era me sa dim ne nuk është brune në versionin natyral. Era më duket se është bjonde. Kështu që e kemi shkruar gabim. Gjithsesi në rast se Era po na dëgjon, njerëzit duan bjonde. Në klipin e radhës duhet bësh bjonde, sa ashtu po që të shkojnë. Do të shkojmë një tjetër këngë. Tani do të dëgjojmë Hot of the Day edhe këngën e N.E.R.D, kështu që vetëm kondicioneri edhe një çaj ngrohtë na bën ndërmarrë në këto ditë, po dhe një këngë N.E.R.D që do të çosh dhe ta kërcesh se të bën të kesh mos kesh më ftohtë. Pastaj kjo është një zgjidhje alternativë në këto ditë të nxehtë, në këto ditë të ftohta, se më thoshte mendja kur tash të nxehta, nuk e di me të drejtën. Pastaj kam një fije këtu nga këto fije të shkurtra që dalin të reja, që shumë të zditshme janë. Ti nuk kupton dot se ti s'ka një fije kohë. Po s'ka gjë të lashja, kështu që më mirë që pa to. Do të shkojmë tek një dyshe dhe një produksion muzikor i papritur, sigurisht që po tepër i bukur dhe me kritika, përveç se njerëzit kanë thënë që shumë shumë e bukur, ka thënë wow, çfarë këngë në versionin sa e nxehtë kjo këngë, kështu që me të gjithë të drejtat e botës ne e quajmë sot Hot of the Day dhe nuk ndryshon ky fakt për asnjë arsye. Konkretisht kur flasim për një bashkëpunim midis një dyshje muzikore shumë e suksesshme për të cilës ka dalë fare, shumë e suksesshme sidomos në vitet 2000, kanë bashkëpunuar kështu si papritur me Rihanna, e cila është në fokusin e vëmendjes mediatike, përveç gjërave, bëmave dhe muzikës edhe kilogramëve që mund të ketë shtuar. Kanë ardhur së bashku, nuk e dim se nga çfarë janë inspiruar, mbase nga albumi Lemonade i Beyond, sepse Lemon titullohet kënga që do të vi tani, kështu që N.E.R.D kanë bashkëpunuar kësaj herë me Rihannën duke marrë shumë komente pozitive. Po ajo çfarë i ka shqetësuar fansat tani mbanë sepse kohët e fundit Rihanna shohin të bashkëpunojë me shumë artistë dhe nuk po bëhet mbarë të thellë një këngë nga aja të zhëja ta ketë bërë vetë dhe ta këndoj vetë. Këtë nuk dim nëse do ndodh, por deri atëherë kemi bërë produksione ku Rihanna është pjesë e këtyre për t'i shijuar. E nxehta e ditës së sotme mban titullin Lemon. E vërteta është që make-upin asnjë vajzë nuk e don, pavarësisht sa detyrohet të bëj highlightet edhe këto nuk ka më rehat se kur je pa make-up edhe mund të merresh sa duash me fytyrën tënde dhe nuk duhet të gjithkohës ngrirë. Dhe mund të hash çfarë duash pa parë që kërkon turi që ti ke bërë fallë që duken buzë më të fyra. Na ka dalë që qartë ose është fshirë, ku dëgjon dhe para tjetër ka kuptuar që ne nuk e kemi buzë ashtu siç i tregojnë dhe siç i shesin. Po çdo disa tipare ose disa detaje të natyrës që ne na shqetësojnë shumë, që ne mendojmë demek se i dashuri, partneri do e vrasi shumë mendje, por që çunat nuk e vrasin mendjen gotë dhe kjo është e vërtetuar këtu me studime njëri pas tjetrit, që janë disa gjëra që ne mendojmë që djemë me vërtet kanë fokus të madh tek këto të fundit dhe ju interesojnë që nuk ju interesojnë fare, kështu që mundohuni t'i eliminoni dal nga dal
në varësi të komoditetit tuaj sigurisht. Konkretisht, për çfarë bëhet fjalë? Tani, meshkujve nuk ju interesojnë këto 6 gjëra që femrat mendojnë se ju interesojnë së tepërmi. Nuk ju intereson nëse make-upi juaj nuk është shumë perfekt. Se normal nuk mendoj që kuptojnë aq mirë të highlightin që bëjmë ne, këtë qerpikun në fundit që mund ta kemi ngjitur, ato shiny thing që vejmë këtu te syri etj. Së dyti, meshkujve nuk ju interesojnë ato kilet e tepërta që ju dëshironi të humbisni. S'ma do menja këtu një herë. Sigurisht që ju interesojnë. Meshkujve nuk ju interesojnë nëse femrat fitojnë më shumë lek. Okej, ky studimi është bërë në kohën e mirë, se në kohën e sotme po që ju intereson shumë, madje kam dëgjuar edhe nga këta çunat që thonë sa më shijon kur vjen dhe merr e dashura me makinë. Së katërti, meshkujve nuk ju intereson nëse femrat dërgojnë mesazhe të para. A është vërtet kjo? Të bën përshtypje kur dërgojnë mesazhe para ajo? Po. Së pesti, meshkujve nuk ju intereson se si zgjoheni, pra mos u merakosni që ju sheh edhe pa make-up, se mund të ketë nga ky rasti që ti çosh në orën 5 dhe bën një çik make-up që mos dukesh sikur çohet ai dhe me këtë çuvi kështu të bukur. Dhe së fundmi fare, meshkujve nuk ju intereson nëse ju nuk dukeni perfekt, sepse nuk ka mashkull perfekt në këtë botë që ju duhet dukeni perfekt. Kështu që imperfekt është perfekt ditën e fundit. Nuk e di se sa e qartë isha dhe çfarë doja të thoja me këtë, po nejse të shëndsi ka kjo, do të shojmë tani një tjetër këngë. Po shohim ku jemi tani. Në fakt do të ndajmë një Vox Pop nga këto më të rëndësishme që ne mund të kemi bërë dhe mund të kemi sjellë ndonjëherë që është e vërteta. Si të dini tani, më kemi vendosur që këtë vit në FunDay një vëmendje shumë madhe të marrin të rinj. Ky është një projekt edhe është një format televiziv që mbi të gjitha vijnë për të rinjt dhe është gjithmonë shumë më këndshëm teksa ti she bëmat më idioteske të mundshme të personazheve të famshëm që marrin një vëmendje të madhe dhe nuk sheh që të rinjt, praktikisht ato të cilët do të ndërtojnë gjërat e bukura nesër dhe pas nesër nuk kanë vëmendje të madhe mediatike. Ne kemi komunikuar me shumë prej tyre nga shkuar dhe në postën tonë elektronike FunDay@tv.al, teksa ndajmë me ne shumë shqetësime të tipit orare të ngjeshura që mund të kenë, fakti që nuk mundën të punojnë, fakti që të vetmet hapësira pune janë shitse apo në qendra call center edhe gjëra të kësaj natyre, çka i bën këto të mos kenë kohën e mundshme as për të komunikuar, as fitimet e mundshme, çmimet e librave janë vërtet shumë shtrenjtë. Ka pasur shumë të rinj të cilët kanë preferuar të thonë këto shqetësime përpara mikrofonit të Tv Albania dhe kjo na ka bërë shumë të lumtur. Do të ketë faza të tjera, takime mes të rinjve dhe diskutime të tjera që do të jenë më të rëndësishme dhe në një shkallë më të gjerë se këto Vox Popet, po kjo ishte le të themi faza e parë. Në ditën e sotme kemi disa vajza të cilat nuk kanë nguruar për të thënë mendimin e tyre. Cilido që ka diçka për të shtuar mund na shkruajë në FunDay@tv.al. Ja çfarë ka ndodhur në takimin e javës së shkuar që ne transmetojmë tani. Përshëndetje, ne kemi një tjetër gocë këtu. Përshëndetje. Si keni emrin? Unë quhem Irisa. Ne kemi marrë shumë emaile sa ajo takon këtyre çështjeve dhe situatave pak a shumë problematike për të rinj. Ti që je kaq brenda, ke vënë re diçka që duket shqetësuese dhe mbase mund të jetë ndryshe për të krijuar më shumë facilitete dhe thjeshtësi të rinjve? Për sektorin shtetëror në fakt, mendoj që sektori shtetëror nuk ka aq shumë lehtësira për si me oraret, ka orare më të ngjeshura, kërkesa llogarisë është më e lartë, ndryshe nga shkollat private ku ke më tepër lirshmëri, programet dhe leksionet të vinë edhe në mënyrë digjitale tashmë, nuk jo si në shtet, ti detyrohesh të fotokopiosh, detyrohesh të blesh dhe libra. Jemi nga larg, flas për vete, vi nga Laçi edhe kupton edhe është çik si e pafavorshme për mu, pjesa orarit. Nuk është se na jepet mundësia të punojmë, për arsye se nuk ka edhe vende pune që të jemi të lirë, që të jemi edhe në shkollë për edhe në punë. Për sa i takon studentëve, besoj që ka një mungesë shumë të madhe motivimi për studiuar. Të rinjt që dalin nga bankat e gjimnazeve nuk dinë se çfarë të zgjedhin, kanë shumë të vështirë, për shkak se është bërë problematik që e di që po mbarove një universitet, maksimumi do punosh call center. Edhe pjesa librave normale se si çdo vend, vetëm ne i blejmë librat në këto çmime kolosale për mos më thënë. Korrupsion, akoma provimet merren me para. Studenti është ende i detyruar që
të mbledh një lek për filan provim, një për filan provim tjetër. Si mund të ketë një zgjedhje? E ke menduar ndonjëherë se çfarë realisht mund të bëhet për këto? Duhet të përdoret më tepër emaili, më tepër ndonjë program për studentët, ketë shkolla një program, nuk ka një sistem për shembull në shkolla shtetërore që ti të shohësh edhe notat e tua, edhe lëndët e tua, oraret e tua, nuk ka diçka të përmbledhur, ti duhet të shkosh nëpër sekretari, poshtë, lart, bam, bum, aty bëhet një dyndje shumë e madhe studentësh, edhe ti asnjëherë nuk merr përgjigjen e duhur, atësarohesh, se ka shumë student, kështu që duhet një program lehtësues paktën për t'i dhënë më tepër lehtësira. Them të drejtë nuk është se mund t'i jap një zgjidhje, se normal nuk është se i japim zgjidhje ne, po ama që dhe pedagogët arrin të kuptojnë se nuk është se kemi vetëm një lëndë, kemi 5-6 lëndë, që të gjitha mund t'i kemi ndoshta provimet për një javë dhe nuk mund të arrim t'i mësojmë gjithë për një javë, ose t'i rifreskojmë gjithë brenda javës. Në emailin që ne kemi vënë në dispozicion, ju jo vetëm mund na shkruani për ato problematika që shqyrtoni dhe mendoni që duhet gjejnë hapësirë në televizion edhe zgjidhje pse jo për të rinj gjithmonë, po për ta përqendruar muhabetin dhe një çështje marketuese, mund na nisni edhe një video fani që mund të keni bërë ju me gallat apo në talent që mund të keni talent të fshehur nga ato që se tregoni, apo edhe një video teksa këndoni një këngë tuaj të preferuar për gjithë ato që dinë edhe kanë qejf të këndojnë ndër të tjera dhe këndojnë edhe në ambiente të tjera përveç se në dush këndojmë të gjitha ato na duket vetja të gjithë profesionistë, çfarë profesionistësh. Do të ndalojmë tani tek një cover song ku vjen një personazh që shpesh herë e kemi parë edhe dëgjuar jo vetëm nëpër portale, po edhe këtu në FunDay. Me Dili në shembull i kësaj të fundit, është një vajzë e re e cila u bë disa vite që tani më merret me cover dhe është bërë e famshme me Titanium, që është kënga e bashkëpunimit i suksesshëm asaj kohe i Sias dhe David Guettës, që u shndërua në një fenomen me kalimin e kohës. Me shumë sukses vazhdon të bëj cover song të tjerë, duke zgjedhur produksione të tjera. Së fundmi ka sjell një cover song nga Selena Gomez, një këngë më të famshme të saj, Fetish. Nuk e kishim imagjinuar ndonjëherë që Fetish do të vinte edhe kaq ëmbël, vetëm ëmbël nuk është, po ta mendosh mirë atë versionin e Selenës. Nuk e di fare si vajte ku muhabeti Selenës, se me kë është si përfundim, po nuk na intereson. Ne do të shohim tani në versionin më të ëmbël të mundshëm Fetish bashkëpunimin e Selena Gomez me Gucci Mane. So I prayed and I played it. I didn't move to the city to count on my pennies of worship the Hollywood sign. Edhe sot i kemi personazhe copy-paste, edhe ditën e sot ne kemi të dy çuna, domethënë, kemi gjetur kështu sozit le të themi, ose ekzistojnë disa foto, disa fragmente, disa outfite ku X person janë identik me Y. Për kë bëhet fjalë sot? Asgjë negative, ne do të shohim se kë kemi zgjedhur si copy-paste, si një ngjashmëri të madhe dhe të frikshme. Zbuloj personazhin e parë ku janë të dy çuna shumë simpatik dhe të famshëm dhe dashur nga gocat sidomos, Capital T dhe Oni, ose ndryshe Fatmir Hysén Belliu. Fotoja është krepur kur ka qenë edhe këtu në FunDay ndër të tjera, ekziston disa foto ku këto të çunat janë duke qeshur që ngjanë realisht shumë me njëri tjetrin. Tani kjo bluza me kapuç që ka Capital T e kam edhe unë një pa, është çunash është gocash, nuk e di më të drejtën se kush nga ne dy ka gabuar. Do të shkojmë tek personazhi i radhës tjetër që kemi zgjedhur, është N.E.R.D. Ky i fundit me Adam Scott flitet për ngjashmëri të seksuar që kanë këto dy personazhe me njëri tjetrin. Kam përshtypjen ky detaj do t'i pëlqejë shumë N.E.R.D për të tjerin shumë, po shumë të sigurt. Të dy janë shumë simpatik, kështu që edhe ne jemi pro ngjashmërisë së madhe që mund të kenë, po edhe në këtë rast mund t'i quajmë një copy-paste prej vërteti. Okej, do ndalojmë tani tek kënga më e fundit e Dua Lipës, pas nuk e di sa nga ju kanë bërë xhiro vërdall nëpër Instagramin e kësaj të fundit, por realisht në çdo koncert që bën elektrizon dhe ka një sukses të papar, dhe ne gëzohemi për këtë fundit. Dua Lipa. Bësi Rihanna. Vetëm se më duhet shumë kilogram, më shumë. Edhe mua më duhet nga këto kilogramet që më shkojnë në vendin e duhur, se më shkojnë te barku, si do ato kilogramet aty, për shembull. Gjithsesi, do flasim pak për këto dallaveret shqip. Domethënë tash e theme që janë bërë vërdallë, çka ka ndodhur, ç'ka s'ka ndodhur, etj etj. Ne mbani mend gjatë verës në shpesh thonim telenovela e Majkut, po që kishim të drejtë për këtë telenovelë e Majkut se rezultati është i tillë, edhe një gjë bën Majk reagon Majlinda, një gjë bën Realinda, kjo Majlinda reagon Majku.
është Brunami domethënë, konkretisht dihet për një marrëdhënie që pati midis Mike dhe Majlindës, ardhje në jetë e Roan, djali i Mike, çka bëri që ata dy të frekuentoheshin më shumë me njëri tjetrin, duke bërë që ne të mendojmë që mbasi diçka ka rilindur tani më edhe ato të dy mund të jenë rikthyer në njëri tjetrin. Po një deklaratë e fundit e Mike-ut ka ndryshuar shumë situata dhe ka bërë që Majlinda të rri me telefon dorë e të bëj status domethënë. Unë një gjë nuk e kuptoj kurrë në këtë botë, që ti jep aq shumë rëndësi dikujt tjetër, sa të shkruash, të merresh ta tregosh në rrjetet sociale. Në fakt është pyetur Mike, kjo është deklarata që ka bërë Majlinda, kur është pyetur Mike se a është kthyer me Majlinda, i ka thënë jo, nuk jam kthyer dhe nuk do të kthehem ndonjëherë. Dhe ndër të tjera ka thënë që unë jam djalë i ri dhe mund të jemi lidhur me dikën tjetër, çfarë duhet ju. Ndërkohë ka që kemi eftuar që Majlinda të bëjë një roman rrjetet e saj sociale. Çdo kush mund të ketë një fëmijë dhe e quan veten prind, por një prind i vërtetë është ai që vë fëmijën para nevojave, dëshirave të tij personale. Ti më ke mua për jetë Roan, shkruar Majlinda, dhe tani të thotë çfarë të doj, kjo duket haptazi që e ka ironi therse për Mike në rastin konkret. Që është një tjetër episod i telenovelës së tyre. Le të shohim çdo ndodh në episodin e radhës. Çuna, shpat kasapi ka gjithë dashur. Kështu që më në fund do flejmë rehat se na qante shpirti pse shpati ishte kështu si veçar ndër të tjera. Ne do të shohim foton që kemi në fakt më në fund i ftuar në Top Show Magazine, pasi e kanë ngacmuar për këngën e tij më të fundit aroma e saj, ka treguar që është një lidhje shumë serioze, e don shumë gocën, goca nuk i takon showbizit, dhe mbi gjitha shpati ka thënë që jam i lumtur sepse kjo vajza don shumë mamin tim që është e pika ime e dobë ndër të tjera. Lidhja tim më e famshme ka qenë ajo me Afrodita Dresha, siç duket i ka lënë gjërat të rrjedhin, edhe ka harruar të shkuar, tani më është fokusuar tek një tjetër marrëdhënie dashurie që pritet shpejt ta zyrtarizohet, ta bëj serioze fare. Meqenëse era fjala sa zyrtarizuan marrëdhënien Seldi me Mimozën, bën edhe këngë, më mor vesh që kanë bërë këngë. Është këngë e lezetshme. Do të shkojmë tani tek Imagine Dragons. Tani kemi një top 5, dhe një top 5 shumë interesant, ku flasim për skandalet më të përfolura. Domethënë janë këto ngjarjet mediatike që a bëhen për qenë të tilla, a bëhen pa dashje, përfundojnë duke qenë një super skandal e duke marrë një vëmendje mediatike, se kështu jemi katandisur, duhet patjetër të bësh ndonjë budallik që të përflitesh gjithandej. Edhe kjo po merr rëndësi principale që është për të ardhur keq. Kush janë këto 5 skandale që ne kemi përzgjedhur? I shohim tani në top 5. Puthja e moderatorëve të fiks fare, të janë të çmendur, u bë një ndër temat më të përfolura dhe më diskutimi më i gjerë i çunave, dhe mund gjej edhe meme të mundshme për këto dy. Këto kshu e nisën putatën e parë duke u puthur. Vetë janë aktor, janë edhe miq shumë të mirë dhe janë shumë të çmendur. Kevina Kthjella, Velina e re tani më tek Ermal Mamaçi, dhe fustani i saj shumë diskutueshëm. Jo u diskutua, po u bë një super muhabet dhe çështje me fustanin e kësaj të fundit dhe një vëmendje e madhe mediatike të paktën shumë përkthyer në fund të ditës. Më i famshëm fare ka qenë sherri i OTR babastarsave me OTR, me Noizin, të gjithë e përfolën këtë të fundit, plagosja që ndodhi, të shtënat e të tjerë, një histori që ka kohë që ka ndodhur, por që ka marrë akoma vazhdon dhe flitet dhe përflitet, bëjnë edhe memse madje. Dhe së fundi, para fundit në fakt, është veshja ekstravagante era i strefit, e cila në ato momente e bëri këngëtarin më të urryer, pasi shumica filloi të komentonte plot negativitet edhe me fyre, po kaloi dhe ky muhabet shpejt. E fundit fare është sherri i famshëm midis Flori Dardës dhe Robert Alia, dhe largimi i saj nga spektakli Densu i fëmijë, ishte sa i bujshëm aq edhe i befasishëm. Pas debateve të njëpasnjëshme, plasi bomba e Fjori iku dhe Robert Elia nuk e vuri ujë në zjarr, si zakonisht bën ky fundi. Këto ishin skandale qofshin të fundit se nuk i duam këto që kanë bënë me këtë lloj tematike. Sam Smith me Too Good at Goodbyes do të vi tani. Ky personazh që po dëgjojmë në sfond është një super personazh, me thënë drejtën, edhe është një gjetje dhe hyrje e re në industrinë e muzikës, çka disa titull po preferoj gjithmonë shumë, sidomos nga target grupi i të rinjve. Është një emër që kemi dëgjuar shpesh, tani do t'i bëjmë pak të pasaportën. Po flasim për Khalid. Është një ndër fenomenet e momentit pa diskutim, po vën hapat nga dalta për të sigurta. Po kush është Khalid? Emri i linjës është Khalid Amherst Robinson, është vetëm 19 vjeç, është amerikan dhe veç të tjera është edhe tekst shkrues. Rryma që ai lëvron është R&B dhe pop.
Singulli i tij debutues Location u publikua në 2016 dhe ishte një sukses I pa imagjinueshëm ndër të tjera duke u certifikuar platin, madje arriti edhe në vendin e 16 në 100 më të mira të Billboard. Gjatë fëmijërisë së tij ka patur I ka ndruar shumë lokacione ose vende ku ka jetuar, New York, në Georgia, në Gjermani dhe shumë shtete të tjera për shkak të angazhimeve që kishin prindrit e Khalid. Në fakt që I vogël ka treguar një interes shumë madh në arte, në këndim edhe në aktrim ndër të tjera. Rolling Stones ka shkruar për këtë të fundit duke cilësuar si një ndër Rising Stars ose këto yje të rinj. Ka patur performancën e tij edhe tek Jimmy Fallon Tonight, ku Jimmy Fallon nuk është ky pari artist apo I fundit nga këto artistë të rinj që ju jep një suport maksimal. Kjo tregon shumë për suksesin e këtij të fundit, është shumë I dashur siç e thash edhe më herët nga target grupi I të rinjve ndër të tjerë dhe shumë I preferuar, kështu që shumë shpejt ne do dëgjojmë bëma më të mëdha muzikore sa I takon këtij talenti. Edhe shpresojmë shumë që dhe ky mos bëj siç ka ndodhur shpesh që një vit janë shumë produktiv, pastaj zhduken. Urojt mos jetë ky rasti konkret. Do të shohim tjetër këngë. Në fakt me këngën në sfond, po më ndodh diçka që sa herë lëviz radion, kjo është kënga që dëgjoj më shpesh aktualisht. Edhe nga këtë këngë që zgjat edhe më të vërtetë shumë, madje edhe kur grymohem në mëngjes, në çdo radio të mundshme ku mund të bëjmë shëtitjen, është Post Malone me këtë çmendurinë e fundit që mund të ketë bërë, që realisht prezanton të një sukses edhe shumë e bukur. Klipi është pak I errët për mendimin tim, po duke qenë se si jam profesioniste nuk besoj që do ma dëgjoj njeri fjalën. Tani do të shkojmë flasim pak për ngjyrë flokësh. Se kjo është një parë unë mendoj që në momentin që ne po flasim, trendi janë këto flokët e shkurtra. Po të shohësh te lagja ime, kudo që dal, I kanë gjithë këto flokët kështu, po ne gjusto të shkret edhe mund t'i kemi se na janë dje nga këto pjastra dhe nga këto çmendurit të bukurit mirë. Gjithsesi, era I strepim është gjithmonë in me stilin e saj të flokëve. Era e strefi xhanëm edhe xhupin që veshi e bëri mod në gjithë botën, jo më flokët. E kemi parë me flok blu si puna dysheme, se kemi parë me flok Leila si puna jastikut te kënga 13 që është e preferuara ime nga gjithë këngët e erës dhe e kam thënë shpesh herë madje. E kemi parë me flok të verdha, me flok të zeza. Nuk e di se çfarë ngjyre tjetër mund t'i kem haruar erës, po ç'rëndësi ka kjo. I keni me foto madje në Facebook dhe në Instagram, ku po ju pyesnim kush mendoni ju që është luku që më tepërmi I shkon era e strepit, se mbase na dëgjon edhe e vendos se çfarë luku dhe çfarë pamje do të ketë kënga e saj më e re, që pritet të jetë një shpenzim maramëndës. Dritë tjetër thotë mua më pëlqen me ngjyrën blu si Leila, si çfarë ngjyre quhet kjo e para, mos se kuptoj fare çfarë ngjyre ka, kanë qenë ngjyra në flok. Edhe dritë tjetër sigurisht, duke qenë se është një ndër fan lover më korrekt që na shkruan gjithmonë, nuk haron ta dërgoj dhe puthje dhe për qafimet. Princess Entela thot më pëlqejnë flokët si ngjyrë roz, pink që ka patur. Si bjonde thot Armela, Dori thot me flokët blu edhe me flokët e zeza, edhe Mariana thot me flokët ngjyrë roz, me flokët blu thot Lili, me flokët blu dhe flokët bjonde thot Njana. Në fakt tek të gjitha duket cool thot Floriani, pink hair thot Mary, edhe me flokët pink gjithashtu thot Erioni. Tani në rastin Instagram ju ishi gjithë me mendjen që flokët e erës duhet ishin bjonde përfundimisht, kështu na bët pak lëmë se I doni dhe blu, I doni dhe Leila, I doni dhe bjonde, kështu që nuk I dham dot asnjë lloj ndihme. Era strefi po mirë bëj shumë skena në klip dhe të ketë gjitha ngjyrat e flokëve që të jetë brenda preferencave tuaja. Tani, për ta lënë pasdore pak erën, edhe për të kaluar tek një bashkëpunim tjetër shumë I bukur, Clean Bandit, janë nga këto grupet ose banda që nuk sjellin shpesh produksione, po sa herë vinë me këngë realisht edhe çudira në muzikë nëse mund t'i quajmë. Pas bashkëpunimit të fundit Rockabye që do të ishte një sukses, kësaj here kanë marrë pranë vetes një tjetër personazh tri në industrinë e muzikës, por shumë interesante, që është Giulia. Me Miss You do të vinë tani. Love me now, love me now. At the house on you, I'm lucky now, lucky now, lucky now. You gotta tell me if you love me now, love me now, love me now. Se mos harroni që sot do të ndiqni iCarly që vjen në 17:00 praktikisht tani pun minuta sa po të mbaroj edhe FunDay. Po ajo që realisht më intereson dhe më intereson shumë është të votoni për këngën tuaj të preferuar në intv.al/top10. Mos harroni të premten e sillim listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Nga vendi 10 tek vendi i parë, sikundër i shohim të premten në pjesën e dytë FunDay, dëgjojmë të dielën në orën 10 mëngjesit, kështu që kemi punë sa I takon kësaj çështje, përzgjidhni ato të preferuarën tuaj. Ne do të postojmë një tjetër pyetje sot në Facebook nga ora 6 ose 18:00 ta themi si qytetar, dhe nesër
Sigurisht do të lexojmë komentet tuaja në Facebook edhe në Instagram, kështu që një arsye më shumë që të bëjnë pjesë e ona gjithë rrjetet tona sociale. Tani, iCarly vjen sot në 17:00. Seriali i këndshëm shumë madje me dy mikesha që bëjnë çmendur, sidomos në rrjetet sociale. Krip dhe Peper vjen çdo ditë nga hëna në premte në orën 18:00 çuna sillen tjetër recetë kuzhine për të gatuar dhe ju në shtëpinë tuaj. Edicioni informativ në 18:30, nisë dhe kolaudim ditën e sotme. Çdo gjë kolaudohet në mbrëmje në orën 19:00 me Mateon, me Marcelin edhe me Vinin. Mos harroni Bruskon, është episodi i radhës tani në telenovelën Brusko që do të vinë orën 8 të darkës dhe The Doors është një film që starton në orën 21:00, se vazhdon kjo tematika ose tradita nëse mund ta quajmë ku çdo mbrëmje në orën 9 të darkës ne sillim nga një film që i takon zhanreve të ndryshme, qoftë ky thriller, komedi, romans që pëlqejt mua. Dhe mos harroni që Wiz, një serial ku për herë të parë drug dealer është një mama, që kjo është shumë interesante, do të vinë në orën 23:30. Afër mesnatës, shumë afër mesnatës. Një javë sa më të mbar për gjithë ju, ne takojmë nesër. Mos harroni të dhuroni dashuri.